Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 37, Senati Romak emëron Kaligulën perandor. Emri i tij vërtet ishte Gaius Julius Caesar Augustus Germanicus. 1767, Gjermani Jakob Christian Schaffer zhvillon një nga sistemet e para për larjen e rrobave. Ai krijoi një nga lavatrishet e para në histori. 1794, Muzeu i Luvrit hapet për publikun edhe pse zyrtarisht ishte hapur që nga gushti i vitit 1793. 1845, Meksika ndërpret marrëdhënie diplomatike me SBA-n. Tensionet midis dy vendeve ishin krijuar si rezultat i përpjekjeve amerikane për të populluar territore nën kontroll meksikan dhe arritën kulmin me aneksimin e Teksasit, një ish territor meksikan. 1930, Konstantinopolja dhe Angora ndryshojnë emrat, marrin emrat turq Stamboll dhe Ankara. 1939, mbrojtësit republikanë në Madrid ngrem flamurin e bardhë mbi qytet, dorëzohen, dhe nacionalistët fitimtar hynë me triumf, përfundon lufta civile spanjole. 1969, publikohet singëli Aqua Azzurra, Aqua Chiara nga Lucio Battisti. 1977, në edicionin e 49 të çmimeve Oscar, Rocky fiton titullin e filmit më të mirë. Protagonistët më të mirë janë Peter Finch dhe Faya Dunaway për Network. 28 mars 1997, një datë që nuk do të harrohet për popullin shqiptar. Tragjedia Otrantos, Ania Kateri Radës u nis nga Vlora për në Brindisi, Ania Sibila përplasin ungushticën e Otrantos Katerin e Radës, 81 të mbytur. 1990, presidenti i SBA-ve, George W. Bush, përblen Jesse Owen me medaljen e artë të kongresit. 1994, në Afrikën e Jugut, ka përplasje midis policisë dhe komunitetit Zulu të Kongresit Kombëtar Afrikan në qendër të Johannesburgut, 18 të vdekur. 2005, një tërmet 8.7 balli shkallës Richter godet ishullin Sumatra duke shkaktuar qindra mijëra viktima.